Buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes për vitin 2022 ka pësuar një rritje me 32% krahasuar me këtë vit që po lëm pas. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin Niko Peleshi njoftuan rritjen e pagave 30% për çdo efektiv të forcave të armatosura. Shefi i qeverisë paralajmëroi se rritja e pagave për ta do të jetë e përvitshme. Financimet në dispozicionin tuaj personal, por edhe si trup, do të vinë duke u rritur vit pas viti. Nuk do të ketë një vit që nuk do të rriten pagat tuaja. Natyrisht, mos kërkoni tani që themi që 30% çdo vit, por mund ndodhi të jetë dhe më shumë në një vit, mund ndodhi të jetë më pak në një vit, por gjithmonë paga do të vinë në rritje për të arritur atë që thash. Që juve mos keni absolutisht vështirësi kur shkonin misione jashtë. 2.1 miliard lek do të jenë në dispozicion të mbrojtjes civile për parandalimin e hershëm të fatkeqësive natyrore dhe emergjencave civile. Rama deklaroi se në buxhet parashikohet dhe fuqizimi i kapaciteteve për të luftuar krimet kibernetike. Duhet patjetër që nga njëra anë ne të forcojmë kapacitetin e kontrollit mbi territorin dhe ndërshmërisën territor, duke zotruar mjete të kohës, satelit, dron superinteligent dhe po ashtu kapacitetin mbrojtës, duke zotruar një mekanizëm të tërë që garanton se e gjithë aktivitetet që zhvillon vendi në hapësirën virtuale të mos jetë dot i goditshëm dhe të jetë 100% i sigurt. Kryeministri lajmëroi dhe një reformim në Akademinë Ushtarake, për të cilën u zotua se do të kthehet në një pikë referimi për të rinj shqiptar dhe të huaj. Më herët, Ministri Peleshi njoftoi se ata që bashkohen në mënyrë vullnetare me ushtrim për përballuar fatkeqësitë natyrore, do të paguhen, një mënyrë kjo për të nxitur vullnetarizmin.